Katër shtetas bullgar kanë rënë në prangat e policisë në Greqi, pasi kanë mashtruar një 63 vjeçare shqiptare, duke i marrë një shumë prej 98.500 eurosh. Sipas Protothema, ngjarja ka ndodhur në ishullin Santorini dhe arrestimi i katër bullgarve erdhi pas mobilizimit të menjëhershëm të policisë që bllokoi çdo rrugë. Policia ka shfrytëzuar pamjet e kamerave të zonës për kapjen e mashtruesve, mes të cilëve edhe dy gra. Atyre ju gjetën 98.500 euro të 63 vjeçares shqiptare, ndërsa katër bullgarët u dërguan në prokurori me dosjen e ngritur ndaj tyre për organizim kriminal dhe mashtrim në bashkëpunim. Gjithçka nisi të premte në kaluar, kur 63 vjeçarja mori një telefonat nga një grua e panjohur, e cila ishte prezantuar si punonjëse policie dhe i kërkoi një shumë të madhe parash, me argumentin për të shmangur pasojat ligjore për djalin e saj, që shkaktoi një aksident automobilistik ku ka plagosur rënë një fëmijë të mitur. Ku i urdhërua, megjithatë, mashtrimi u zbulua dhe nisi një hetim që çoi në arrestimin e bullgarëve.